NATO, gjykata mbylli dosjen e 21 janarit. Si ndjeni juve për këtë vendim që është marrë? Dhe mbylli pa gjyqë fare. Të rarë dhe një për stredi që mund të ndjesh. Po, s'kam marrur aty. Çdo gjë vazhdon pa këmë të dje. Gjykata mund marri që fa të dalloj vendimi, ato unë i dimja fmi që janë Amanet dhe Saliut i kështë kopsitur te për mirë për së largohi. Nuk më surprizoj asë një. Ju e prisit të vendim të gjykatës? Po, po. E prisit si se prisim. Madhjet mos shqetësojmë fare. Sa për provat që kam folur edhe dje, në një kanal tjetër, është mjaftë e vërtet. Ma dhe doja të kësoja sepse dhe ju lirë akipin e kam vendi kur ndjeni, për këto prova. Ndodhe një shtetit janë tepër të sigurta, që është i orës a që është i ditësës. Qëfar provash janë? Nuk flasim që të nëjtë të tregoni neve, po vetëm të thjeshtë, qëfar provash janë? A në ka surprizuar politika shqiptare? A në ka surprizuar gjykata? Letë të surprizojmë njërë ne. Po thjeshtë, qëfar provash janë? Pra se do dalin, pak durime dhe do dalin. Që është i orës është më shumë. Këto prova që ju thoni që i dispononi të tashme, do të rihapin në një proces gjysor, apo? Shpresoj se po. Nuk besoj se do presin reformën në drejtësi. Betë fjallë, do të rihapni proces gjysor këtu në Shqipëria, apo në gjykatat ndërkombëtare? Nuk e di si do marrë, për leti ndjekim, leti shikojmë njërë ato. Faleminderit. Faleminderit.